është bërë nami në portale për para pak ditësh. Luizi shko në koncert, tani është me Luizi në koncert dhe tani aksidentohet përfundon në spital, në Gjakov. Po. Çfarë ndodhi? Jo, ma, është histori e gjatë. Po tregoj. Natën që kam marrë Big Brother. I herë unë koncert shkova vetëm se më ftunin për nërt diskos për qef, ose gjo, mora familjen e Ika me këtë sebeb që ishin votimet në Shqipni, se s'po dusha as me votu as kur gjo Ika për qef. Ama pa të regej, natën që u mëll Big Brother, unë dole i pije me shushni, se ku e kisha pi në i godë diku, dhe më rëshiti kama. Se unë s'pi kur, seriosisht, nuk pi kur, mirë po, më rëshiti kama, dhe rosh, kam rrë këtu në shpatu, edhe këtu, me bol. E sa do të pyesja, nuk është një mjera e zirat? Po, kjo e zimu në këtu, o, tash më ka Ika e se isha u ku betë ketë. Kisha me të matë pudrën e nusë, s'tu u një me dhe. Edhe një për rosh, sa ditë ka që jam mjullë Big Brother i ka, sa dush. Pa, një dy aftër e. Ja, dy aftër, ja, bravo. Unë halo kam dhimje. Imagina sa kam ratë është. Pa. Edhe sa fillova me e marë pak vetin, kur shkova aty të diskoja ku ishte Luizi, për shërë më pa viti ku është dhe afru me baj foto. Atër e këthynë në kryu tjerë, pa ishte diskoja pratë. Hajde njani, hajde tjetër me baj foto, edhe ma jepshin duar në efort. Edhe sa kisha fillu me e marë pak vetin, fillaj më doli edhe herë shpatla. Më fillu në ndhëjmje tu, edhe ma si bashin fotër, ma epshin edhe kua një shpinë, shru, je, ma, e mu këthyre në ata krizat, atyre shkova në urgjenë, që thash, ma ban edhe i të qetsus, ma e kam hala video në Instagram, shu për humor, e kam hala, dhe me këtë i bërë reklam urgjenës në Gjakov, po u qetsova, shkune në bërë një sorum, dhe më thonë, s'ka me hala në gëtë specin, jam të rrejt gjo. Jo, këtu ja, këtu ja.